5 efektivët e flotës luftarake detare në Pashaliman të dyshuar për përfshirje në trafik klandestinësh do të lundrojnë sërish të lirë në det. Gjykata e Vlorës u ka dhënë pafajësi për akuzën e shpërdorimit të detyrës në rastin e kalimit të palishëm të 55 emigrantëve nga lindja e mesme të ndaluar më 8 janar 2021, teksa mjeti lundrues me të cilin po i drejtoheshin Italisë pësoi avari. Gjyqtarja Arbana Selmanaj ka rrëzuar akuzat për Besmir Meçaj, Bledar Bufaj, Seifulla Beja, Roland Canaj dhe Ardit Lika. Prokuroria e Vlorës kishte kërkuar deklarimin fajtor dhe dënimin me 1.6 vite burg për secilin prej tyre për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Akuza pretendon se ushtarakët e flotës efektiv tanijës P116 shkelën rregullat duke u ofruar ndihmë dy skafistëve, të cilët më pas janë hedhur në det dhe kanë dalë në breg, duke mos u arrestuar nga policia e Vlorës. Ndërsa detarët gjithmonë kanë mbajtur qëndrim se ata shmangën tragjedi. Se kaq, gjykata vendosi dënimin me 9 vite burg për skafistin Emiliano Likaj dhe 6 vite burg për Qazim Ismailin, i cili strehonte emigrantët. Ndërsa Fatos Dusha, pronari i hotelit në Tiranë ku qëndronin emigrantët, mori pafajësi. Emiliano Likaj dhe Qazim Ismaili pritet të dalin edhe përpara gjykatës së posaçme, si pjesë e një rrjeti ndërkombëtar të trafikut të klandestinëve në tre shtete.